Dy ditë më parë u hap sezoni turistik në qendër, gjithçka duke të përmirësuar dhe gati për të pritur turistët e parë. Realiteti është tjetër, vetëm disa metra më tutje. Velipoja duket se edhe këtë sezon turistik do t'i ngjajë një fshati të haruar ku sezoni në fakt është hapur vetëm për qendrën, pasi vetëm disa metra më tutje vëren se nuk ka as rrugë dhe mbi të gjitha as mirëmbajtje në pastrim. Rruga kryesore nga qendra e Velipojës në drejtim të Vilunit edhe këtë sezon turistik do të jetë mes Baltës dhe Pluhurit. Bashkia Shkodër, pavarësisht se Velipojën e ka motor në rritjen e të ardhurave, duket se nuk e ka parë të arsyeshme që të financojë asfaltimin e saj. Akoma më skandaloze është pjesa e hidrovorit, ku aty në 5 vitet e fundit janë shënuar 8 viktima, disa goma të vendosura dhe lulet që të kujtojnë se kjo është kthesa e vdekjes. As këtu nuk është marrë ndonjë masë më tesh me mbrojtse, as nga autoriteti rrugor i Veriut e as nga bashkia Shkodër, se deri kur do të shpërfillet kjo zonë turistike në këtë formë, këtë më mirë se askush nuk e di përveç bashkisë Shkodër.